Udhëtësia aktuale e komunës së Gostivarit në gjysmë të mandatit, apo për rreth 1600 ditë që kur është në krye të komunës së Gostivarit në Vzat Bejta, ka arritur të realizoj 325 projekte që i bia afërsisht çdo të tretën ditë të finalizohet nga një projekt. Kryetari i komunës së Gostivarit në Vzat Bejta, i ftuar në emisionin debativ Zone Debati, theksoi se deri tani ka arritur të realizoj 100% të platformës parazgjedhore, me të cilën mori verdiktin e qytetarëve të Gostivarit në vitin 2013. Si projekte më të rëndësishme, ai përmendi ndriçimin, rikonstruimin dhe modernizimin e tij në çdo lagje të Gostivarit, gjelbërimin, investimet në arsim, sport dhe infrastrukturën rrugore. Deri tash, për 3 vjet e qeverisjes tonë në krye të komunës, na jemi duke realizuar programin parazgjedhor që kemi premtuar qytetarëve, që realisht ndodhen 100%, por kemi realizuar edhe projektet e cilet na nuk i kemi premtuar për para qytetarve në zgjedhjet lokale të vitit 2013. Këtu qytetarët e shohin se këtu janë projektet e cilet janë të realizuar edhe krejtësisht janë të realizuar në këtë periudhë mbi 325 projekte. Këtu janë të shkruar të gjithë projektet e cilet janë të realizuara. 325 projekte. E gjithë projektet të cilët i kemi realizuar janë transition për qytetarët. Por na do fillojmë për modernizimin dhe rekonstruimin të ndryqimit publik në tërë komunën e Gostivarit. Komuna e Gostivarit është komuna më e ndryquar në Republikën e Maqedonisë dhe kemi vendin e parë. Pastaj kemi gjelbrimin, që gjelbrimin edhe do vazhdojmë me gjelbrimin që i ka dhanun një pamje të mirë qytetit të Gostivarit dhe e pastron ajrin. Pastaj që ishte lënun sporti dhe rinia, ishte lënun në harreth, për herë të parë në historinë e qytetit të Gostivarit nga sistemi i shkuar i komunizmit, për herë të parë ndërtohet tribuna në stadiumin e qytetit të Gostivarit me një gjatësi prej 100 metra me 7 rende, që shumë shpejt adhuruesit e futbolit do kjenë mundësi të ulen edhe të knaqen duke i shqyquar futbolistet e Gostivarit. Tjetër, projekt që është shumë i rëndësishëm dhe i dobishëm për qytetarët tonë, është rruga, vazhdimi rrugës 101, që lidhen dy pjesët e qytetit, Dutllokun edhe Silikën, që të bën me ur lise. Bejta paralajmëroi se edhe stacioni filtrues për ujë për pije është gati dhe se për një kohë shumë të shkurtër do të lëshohet në përdorim. Jemi në fazën përfundimtare, ka ngelur edhe 15%, po për shkak se 50 vjet nuk është mbyllur uji dhe kemi frikë dhe punëtorët të cilët mirën dhe inxhinierët me këtë problematikë që mos ndodhet që të bllokohet uji dhe të ngelin qytetarët pa ujë. Edhe besoj shumë shpejt me Ministrin e Ekologjisë është financim nga qeveria e vendit tonë, nga Ministria, një pjesë e vogël është nga qeveria në bashkëpunim me Ministrinë e Ekologjisë edhe një pjesë të vogël të financimit financiare bën edhe komuna e Gostivarit dhe shumë shpejt do të vihet në përdorim dhe qytetarët e Gostivarit më nuk do kjen problem me ujin e pishëm se do jetë i kthillët, po do flasim atë ditë kur do të avem në përdorim me stacionin filtruet. Bejta tha se edhe jashtë platformës dhe programit parazgjedhor realizojnë projekte që dalin si kërkesë qytetarëve, duke shtuar se 325 projektet e finalizuara kapin vlerën e mbi 6.200.000 euro. Na kemi realizuar projekte të ndryshme, qoftë për rrugë, në përgjitha vendbanimet, në Çegran, Forin, Devresh. Gjithë këto projekte që na kemi realizuar, 325 projekte, janë harxhuar mbi 385 milion dinar ose 6.200.000 euro. Gjitha këto projekte që i kemi realizuar. To 325. 325. Por edhe kemi edhe projekte që jemi duke i realizuar nga fondet jashtë buxhetit të komunës së Gostivarit, janë mbi 20 milion euro. Edhe gjitha këto projekte do t'i gëzojnë dhe do t'i shijojnë qytetarët e qytetit të Gostivarit.
Kreu i Gustivarit Nevzat Bejta një herit njëri nga nën kryetarët e Bashkimit Demokratik për Integrim foli edhe për zhvillimet aktuale në vend, me theks të veçantë krizën politike dhe marrëveshjen e përzhinës. Sipas tij, bllokimin e bisedimeve e bëjnë subjektet politike maqedonase, por me këtë, sipas Bejtës, pala shqiptare ka qenë konstruktive dhe ka arritur të realizon kërkesa shqiptare. Ai mohoi zërat se në BDI nuk ka demokraci, duke shtuar mëtej se edhe përçarje nuk ka, pavarësisht se nga partia u tërhoqën figura të shquara të BDI-së.